Ishku i ministri Britanisë së Madhe Boris Johnson i rikthehet profesionit të tij të vjetër. Pasi u qëdoret dhe nga mandati i deputetit për shkak të skandalit të Partygate, Johnson do të punojë si gazetar. Ai ka arritur një marrëveshje me gazetën britanike Daily Mail, në të cilën do të ketë rubrikën e tij javore. Ne jemi të kënaqur të shpallim Boris Johnson si kolumnistin tonë të ri, i njohur si nga shkrimtarët më të zgjuar dhe original. Rubrika Boris Johnson do të publikohet në Daily Mail çdo të shtunë, njoftoi gazeta britanike në një postim në Twitter. Boris Johnson e nisi karrierën e tij si gazetar në The Times të Londrës dhe më pas vazhdoi në Daily Telegraph. Ai u bë asistent redaktor në të njëjtën gazetë nga viti 1994 në 1999 dhe më vonë redaktor në The Spectator nga viti 1999 deri në 2005. Në vitin 2001 ai nisi karrierën në politik, fillimisht si deputet dhe më pas në 2008 u bë kryetari i Bashkisë së Londrës. Në 2019 u zgjod kryetari i Partisë Konservatore dhe më pas u zgjod kryeministër. Por sipas BBC-s, edhe pse Boris Johnson ta dorëheqën si deputet, ai ka kryer një shkelje të qartë të kodit ministror. Pasi për 2 vite ai duhej ende të kërkonte këshilla nga komiteti këshillimor për emërimet, por ai njoftoi për shkrimin në Daily Mail vetëm gjysmëore para publikimit të tij.